20 vjet më parë, shqiptarët rrëzuan sistemin komunist. Ëndrat e përbashkëta dhe aspiratat për ta bërë Shqipërinë si gjithë Evropa, vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Kështu është shprehur presidenti i Republikës Bujar Nishani në konferencën që u organizua për këtë ditë të shënuar nga ambasada gjermane, Fondacioni Konrad Adenauer dhe akademikët shqiptarë. Nëse ne nuk e njohim mirë historinë tonë, atë të hershme, por edhe këtë më të vonshme, nëse nuk nxjerrim mësimet të duhura nga gabimet e skaluarës, dhe se nëse nuk e mbledhim mendjen që klasa dhe elita politike nuk duhet të jetë gjë tjetër veç se një shërbëtore e devotshme e popullit, atëherë thirrjet për liri dhe demokraci do të vazhdojnë të ushtojnë fort edhe për shumë vite të tjera. Presidenti Nishani njoftoi se ka ndërmarr nismën që në 8 vjetor të këtij viti të kremtojnë të gjithë së bashku 25 vjetorin e shembjes së sistemit komunist në Shqipëri.